Përshëndetje, në këtë video mësimore do shikojmë se si mundet të ngjyrosim flokët e një personi. Po marr foton, pra e kam shkarkuar dhe kam lënë në pjesën e download, ju mund të përdorni një foton tuaj ose një foto që mund ta shkarkoni për shembull nga Pixabay ose nga një sajt tjetër. Kjo është fotoja, do duhet që ne flokët e kësaj fëmije të ngjyrosim. Në Windows le të aktivizojmë pjesën e layer ose me F7 dhe të krijojmë një shtresë dhe mbi këtë shtresë do duhet të punojmë. Pra kjo është shtresa e ngjyrës. Këtu po bëj double click dhe po vendos emrin e këtij layeri, po vendos emrin fëmijë. Dhe okay. Pra nëse do më duhet vendos ngjyrën, do duhet të krijoj një shtresë. Po shkoj në pjesën e ngjyrës, në pjesën for color dhe po marr një ngjyrë që do jetë ngjyra e parë për këtë fëmijë, pra për flokët e saj. Pasi përzgjodha një ngjyrë, do duhet të marr objektin e duhur për të bërë ngjyrosin. Atëherë në pjesën e brush marr ngjyrën, marr penelin dhe këtij peneli po i përshtas një size. Gjë tjetër që do më duhet është që të pjesa normal le ta lë pak më soft. Pra gjeni pak soft. Do ta kemi pak më të butë. Dhe në pjesën e erësimit, pra në pjesën e ndikimit, po ja ulim pak, pra që ngjyra mos jetë shumë e theksuar, atëherë po e lë te 30%. Nëse do bëj një zoom, pra shkoj bëj zoom, po selektoj një pjesë dhe më bën zoom vetëm atë pjesë që kërkoj. Mund të lëviz me dorën po dua. Dhe në pjesën e brush mundem të ngjyros duke klikuar me të majtën e mouse-it. Pra thjesht bëj klik. Dhe selektoj për ngjyros një fushë. Nëse mund të bëj një gabim, mund të kthehem në pjesën e history, pra kthehem andu, po prapë mund të marr një gomë dhe mund të ta fshi atë. Pra pjesën e që nuk e dua. Pra ky do jetë modeli që ju do punoni. Pra në lejen e parë do jetë kjo ngjyrë, kurse në lejen e dytë do duhet ju të përshtasni një ngjyrë tjetër. Te pjesa e syrit tek layeri, ajo bën të mundur që shfaqen ose jo të pjesës së efektit. Ja, nëse klikoj mbi sy, do bën enable disable pjesën e lejerit. Pra detyra juaj është këtë fëmijë ta ngjyrën e saj të sejvoni në disa lloj ngjyrash, në disa versione. Dhe faleminderit, shihemi në videon e radhës.